Bismillah ar-Rahman ar-Rahim, alhamdulillah, wassalat wassalamu ala rasulillah. Falendrimet dhe lavdërimet janë vetëm për Allahun e lartësuar. Paqja dhe bekimet e Allahut të lartësuar qofshin mbi të dërguarin e fundit Muhammedin alayhis salam, familjen e tij, shokët e tij dhe mbi të gjithë ata të cilët e ndjekin dhe e pasojnë rrugën e tij deri në ditën e fundit. Të nderuar besimtar, të nderuar dëgjues, selam aleikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Paqja bekimet e Allahut të lartësuar qofshin mbi të gjithë ju. Së bashku sot do të trajtojmë temën e cila ka të bëjë me rëndësinë që Islami në përgjithësi i jep natyrshmërisë së njerëzit. Se si Islami kërkon që atë natyrshmëri që Allahu i lartësuar ka krijuar njeriun, ky njeri ta ruaj atë, mos ta keq përdor, apo edhe mos të shkojë në extreme ku do të binte ndesh pikërisht në rast të parë me mënyrën se si është krijuar qenie njerëzore. Pra pa i kaluar kufit dhe mundësit që ne si qenie njerëzore kemi. Në fakt, po të shikosh Kur'anin në tërsinë e tij, të gjitha orientimet, dispozitat, urdhëresat, ligjet e orientojnë njeriu drejt natyrshmërisë së tij. Për shembull, po të shikosh në Kur'anin Fisnik, Allahu përmend dhe thot se e kemi krijuar njeriu prej një mashkulli, e kemi krijuar njeriu pra mashkull dhe femër. Riprodhimin e qenies njerëzore e kemi mundësuar pikërisht prej një mashkulli edhe një femre. Në fakt natyrshmëria e njeriu është se burri është i krijuar për nevojën për të pasur bashkëshorte dhe gruaja është e krijuar për nevojën për të pasur bashkëshort. Kjo është natyrshmëria jonë dhe Allahu i lartësuar në Kur'anin Fisnik pikërisht kërkon që ne ta ruajmë këtë natyrshmëri. Kërkon në Kur'an dhe thot martohuni, në Kur'an thot dhe na mëson dua që të lutemi për të pasur fëmijë të hajrit, për të pasur bashkëshorte të hajrit, të pastërta e të tjera me radhë pra të kësaj natyre. Po të shikojmë përsëri Allahu i lartësuar në Kur'anin Fisnik njeriu e orienton drejt asaj çfarë është e pastër. Dhe thot edhe tek mënyra se si ne të ushqemi në jetën tonë të përditshme, njeriu është në natyrshmëri që të hajë, të ushqehet me diçka të bukur edhe për syrin, të shijshme edhe për gjuhën e tij, për shqisat e tij, sepse kjo është natyra e tij, do të bukur, do të pastërtën. Dhe Allahu i lartësuar në Kur'an thot që hani prej gjërave të pastërta që Allahu i lartësuar ju a ka mundësuar juve për të ngrënë, sepse qoftë që është një urdhëres që të rrish larg së keqes, larg asaj çfarë është e pisët, por edhe nga ana tjetër që njeriu ta ruaj atë natyrshmërinë e tij. Po kështu njeriu për shembull do që të duket bukur. Në fakt njeriu e zbukuron veshja. Duke u veshur me rrobat më të bukura, njeriu në fakt pëlqen atë çfarë përsyrin është e bukur. Dhe Allahu i lartësuar nga ana tjetër në Kur'anin Fisnik e urdhëron njeriu dhe thot se të vishet me rroba të bukura. Pra birja Ademit kur të paraqitet para Allahut të lartësuar në xhami, khudhu zinatakum inda kulli masjid, pajisuni me rrobat tuaja më të bukura kur të prezantoni pra për të falur para Allahut të lartësuar. Dhe në një aspekt të gjerë të kësaj natyre, pra njeriu në natyrshmërinë e tij pra është i pastër, është drejt së mirës. Dhe këtë gjë Allahu i lartësuar, duke qenë se epshi i njeriu, nefsi i njeriu, egoja e tij, padituria e tij mund ta orientojnë atë që ta humbi këtë natyrshmëri, ta humbi këtë rrugë, jo vetëm që neve në logjikën tonë të pastër ta kuptojmë këtë gjë që kështu duhet të jetë në jetën e kësaj bote, por Allahu i lartësuar me urdhëresat që bën në Kur'anin Fisnik tregon në fakt një rëndësi të madhe që të kemi kujdes që njeriu mos ta humbi këtë natyrshmëri. Pse? Se në momentin që ne do ta humbim natyrshmërinë tonë të pastër si njerëz, do të veprojmë gjëra që janë kundër natyrshmërisë tonë. Dhe në momentin që do të veprojmë gjëra që janë kundër natyrshmërisë së pastër të njeriu, në fakt ne thyejm urdhëresat e Allahut të lartësuar dhe veprojmë gjëra të cilat Allahu i lartësuar nuk i do. Dhe me vedije apo jo, pra ne bëhemi dhe bijem ndesh me parimet kryesore të fesë së Allahut të lartësuar. Dhe pikërisht
kjo natyrshmëri e pasër e njeriut, Allah i lartësuar gjithmonë në urdhëreset e tij, qoftë në Kur'anin fisnik, qoftë në këshillën e profetit Muhammed alayhi salatu wassalam, do të shikojmë se do të përpiqet, pra përpiqet Kur'anit, përpiqet profetit Muhammed alayhi salam që këtë natyrshmëri që ne kemi gjithmonë ta orientojmë drejt asaj çfarë do ta kënaq Allahun e lartësuar. Për shembull, do të japim një shembull ku ne dim që njerëzit janë xhelos. Qoft xhelos përsa i përket marrëdhënieve bashkëshortore, qoft xhelos apo njerëz të cilët xhelozojnë kolegët e tyre të punës për të qenë ata në vendin e tyre, apo qoft xhelos për të pasur diçka që do doje ta kishe ti, qoft një shtëpi të mirë, qoft një makinë të mirë. Dhe kjo është natyrshmëria e njeriu, për shembull, që e ka ndjenjen e xhelozisë dhe ndjenjen e të garuarit. Mirë po, po të shikojmë edhe në jetën sociale, vetë jeta e njeriut, e gjithë jeta sociale e njeriut, është në bazë të kësaj, të kësaj ndjeje, natyrshmërie që e ka njeriu që është të garoj, për t'ja kaluar tjetrit në jetën e kësaj bote. Dhe jo më kot janë shpikur gara. Ne shikojmë që ka kompeticione sportive, ka kompeticione të ndryshme të cilat njerëzit janë vendosur në garë me njëri tjetrin, për të fituar dhe për të kuptuar se kush është më i aftë apo kush është i pari dhe kush do ta meritojë çmimin e parë. Në fakt kjo është natyrshmëria e njeriu që vetë jeta sociale, vetë njerëzit kanë kuptuar këtë gjë dhe kanë mundur të zhvillojnë pikërisht këto kompeticione të cilat kanë bënë në jetën tonë sociale në mënyrë pra që të duken njerëzit më të aftë midis njerëzve të tjerë. Por çfarë po themi deri tani? Do të kuptojmë se si Kurani dhe vetë feja islame e orienton njeriu që natyrshmërinë që Allahu i lartësuar ty ta ka dhënë, ta mbash pikërisht në kornizat e duhura, ta mbash pikërisht në atë çfarë është e pëlqyeshme tek Zoti dhe ta mbash larg asaj çfarë është e urryer nga Allahu i lartësuar. Për shembull, e kemi natyrshmërinë e të garuarit me njëri tjetrin, në fakt të kesh xhelozi dhe smir pse dikush ka diçka mirësi që ja ka dhënë Allahu i lartësuar dhe nuk e ke ti dhe ta urresh këtë gjë, kjo nuk është për islamit. Kjo do të thotë ta keq kuptosh natyrshmërinë e të garuarit. Mirë, po çfarë thot Islami dhe çfarë thot feja jonë? Thotë se lejohet në dy raste, për shembull që ti të kesh xhelozi apo ti të duash diçka që e ka dhe tjetri. Në momentin që dikush ka pasuri, thot profeti Muhammed alayhi salatu wassalam, dhe ti xhelozon për të mirë që do doje edhe ti ta kisha atë pasuri që ka ai, që të bësh edhe ti punë të hajrit siç bën ai. Apo të xhelozosh dikë tjetër pse ka dituri, por ta kesh zili për të mirë që të thuash që edhe unë do doja të kisha atë mirësi që e ka ai njeri, sepse të kesh dituri është një mirësi e madhe dhe këtë gjë ta shfrytëzoja për t'i shpjeguar njerëzve fen Allahu të lartësuar, për t'i shpjeguar njerëzve të vërtetën. Dhe siç e shikojmë në këtë këshillë të profetit Muhammed alayhi salatu wassalam, vjen tek natyrshmëria e njeriu dhe e orienton atë drejt asaj çfarë do ta kënaqë Allahun e lartësuar. Dhe të gjitha ne çfarë tham, dhe to shembujt të cilët përmendëm më lart, po t'i kuptojmë dhe po t'i analizojmë ashtu siç duhet, kanë të bëjnë të gjitha me çështjet të kësaj dynjaje. Pra, garimet janë çështje të kësaj dynjaje, zilia për të mirë apo për të keq janë çështje të kësaj dynjaje dhe vjen Islami dhe e orienton njeriu, e orienton besimtarin dhe thotë, pikërisht këtë natyrshmëri që ti ke, që ti përpiqesh për të arritur një qëllim tënd në jetën e kësaj bote, ti në fakt duhet që ta orientosh për të arritur qëllimin më madhor që njeriu duhet të ketë në këtë jetë, që është fitimi i kënaqësisë së Allahut të lartësuar. Sepse vetë jeta e kësaj bote dhe çdo aktivitet mbi sipërfaqe të tokës, Kurani fisnik do ta konsideronte si la'ibun wa lahwun, si një lojë dhe një përjetim i shumë i pakët, shumë i shkurtër. Një lojë e cila do të mbaroj shumë shpejt dhe një përjetim i cili do të mbaroj shumë shpejt. Dhe çdo aktivitet në sipërfaqe të tokës, në fakt dhe vetë jeta e njerëzit dhe gjithë ky njerëzim nga njeriu i parë deri tek njeriu i fundit, kur do të vi momenti i kiametit dhe do të ringjallin para Allahut të lartësuar dhe kur do të pyeten njerëzit se sa kanë jetuar në tokë, ata do të thonë që vetëm pak, ila kalile,
qoftë ndoshta një pjesë prej prej dreke apo diçka më shumë se kaq, siç njeriu në fakt mund të pushoj në gjumin e mesditës kur ai mund të jetë i lodhur në aktivitetet e ditës, pikërisht kjo jetë Kurani fisnik do ta përshkruante në këtë lloj forme. Dhe në fakt duke na orientuar neve drejt së mirës, duke na orientuar neve ato në natyrshmërinë tonë drejt kënaqësisë së Allahut të lartësuar, dhe kur njeriu ta kuptoj që kjo botë me të vërtet është një lojë dhe një përjetim, atëherë do ta kuptonte se sa e pavlerë është kjo dhe do të donte që të fitonte kënaqësinë e Allahut të lartësuar. Allahu i madhëruar në Kur'anin fisnik në fakt na thot se njeriu pikërisht këtë natyrshmërinë e tij duhet që ta orientoj për të fituar kënaqësinë e Allahut të lartësuar. Dhe kur ta kuptojmë që kjo dynja është e përkohshme dhe ahireti është i përjetshëm, atëherë do të kuptojmë shumë qartë ajetin Allahut të lartësuar ku thotë fi dhalike feljet e nefesil el mutanafisun. Pikërisht në këtë çështje për ahiretin, për të vërtetën, nëse duan që ta garojnë njerëzit, ta garojnë vetëm për këtë çështje. Dhe gara apo kompeticionet apo zënkat apo zilia apo smira që njerëzit bëjnë për çështjet e kësaj dhunjaje nuk kanë vlerë tek Allahu i lartësuar. Kjo do të thotë që është keq kuptuar natyrshmëria e njeriu dhe është keq orientuar. Por wa fidhalike, pra për çfarë? Për ahiretin, le të garojnë ato të cilat më të vërtet duan që të garojnë. Kjo do të thotë që Allahu i lartësuar e merr natyrshmërinë e njeriu dhe orienton dhe don që njeriu të eci drejt asaj të mire dhe që është kënaqësi e madhe për Allahun e lartësuar. Sepse thamë që kjo botë është e pavlefshme. Ndërsa Allahu i lartësuar në surën Zumer ajeti 47 do të japë një jetë shumë të bukur, ku do të na japë një pasqyrim për njerëzit të cilët do të meritojnë dënimin e tij, për ato të cilët janë zullumqar, mosbesimtar, njerëz të cilët e kanë mohuar Zotin e tyre në këtë jetë. Dhe thotë Allahu i lartësuar në Kur'anin fisnik se sikur keqbërësit, ata të cilët do të meritojnë xhehenemin, të kishin çdo gjë që gjendet në tokë apo edhe më tepër se aq, të kishin ndoshta edhe dy herë se sa kjo dynja apo edhe më shumë, do të donin që të gjitha këto, dynjan dhe qoftë edhe një herë se aq, do të donin ta flijonin dhe ta jepnin vetëm dhe vetëm që mos të meritonin meritonin dënimin e Allahut të lartësuar në ditën e gjykimit. Pikërisht kjo dynja të cilën ne pikërisht njerëzit përpiqen, luftojnë, rrëpaten, bëjnë çmos që ta zotërojnë atë, do të vijë një ditë, ajo ditë që ne në fakt për të duhet të garojmë dhe për të duhet ta orientojmë natyrshmërinë tonë, do të vijë një ditë që ti do të doje të gjithë pasurinë e kësaj dynjaje, edhe sikur ta kishe pronën tënde, ta jepshe dhe të thoshe vetëm që qoftë edhe një ditë të paktën mos ta përjetoja zjarrin e xhehenemit, edhe jo më që atë ta përjetosh deri në pafundësi, pra ti je gjithmonë banor i tij. Allahu i lartësuar na ruajt për zjarrit të xhehenemit. Dhe pikërisht pra, kur ajo çfarë orienton Kurani fisnik të thotë që garonin për ahiretin, neve mund natyrisht mund na vijë një pyetje se në fakt për çfarë neve na thot Allahu i lartësuar për të garuar. Dhe në surën Mutafifin janë disa ajete mjaft interesante ku do t'i ndaj së bashku me ju, ku Allahu i lartësuar thot inel ebrara lefi naim, me të vërtet pundretët, njerëzit besimtar, ata të cilët e kanë orientuar siç duhet natyrshmërinë e tyre njerëzore drejt kënaqësisë së Allahut të lartësuar, ebrar pra pundretët, ata që kanë vepruar punë të drejta ashtu siç i takon natyrshmërisë së njeriu, lefi naim, do të gjenden në xhenet, në xhenetin naim, në begatit e mëdhaja të Allahut të lartësuar. Alel araiki janë dhurun, ku do të jenë në një pozicion të ulur në për divanet të cilat janë në xhenet dhe do të shikojnë mirësi dhe begatit që Allahu i lartësuar atyre u ka dhënë. Ta arifu fi wujuhim nadratan naim, do të shikosh se në fytyrat e këtyre njerëzve do të njohësh shkëlqimin e lumturisë, dhe ajo në fakt nuk është lumturi e përkohshme që ne mundsojmë her pas here në këtë dynja, por është lumturi e përjetshme dhe kurrë nuk do të largohet nga fytyrat e njerëzve ai shkëlqim i bukur i lumturisë. Yuskaun min rahikin mahtum, dhe pikërisht këto atje do të kenë pijet më të mira, dhe këtu nuk ka jetë thot prej një mushti të pastër dhe të ruajtur mirë. Në fakt sa njerëzit i japin rëndësi ndoshta pijeve, qofshin këto edhe alkolike në jetën e kësaj bote,
ku vlera tyre vlerësohet në bazë se sa e vjetër ajo është, se sa e vjetër ajo dhe sa kohë ajo është ruajtur nëpër vendet të caktuara për të fituar të cilësi të lartë, dhe sa krenar ndihet një njerëz i cili thotë un konsumova një pije e cila ishte kaq veçare, dhe shikojmë se si besimtarët të cilët do të begatohen nga Allahu i lartësuar në xhenet, pra do të vlerësohen në mënyrën më të mirë. Pikërisht ato në natyrshmërinë e kësaj dhunjaje që ti do doje të kishe gjërat më të bukura, më të mira dhe gëzohesh kur i ke në këtë dhunja, por në fakt lumturia dhe shkëlqimi i lumturisë së fytyrës së besimtarit së bashku me ato begati që ai do t'i marrë të pandërprerë janë mirësia më e madhe që njeriu duhet të garoj për këto gjëra. Khitamu misk o fi dhalike, faljet e nefesil, el mu të nefisun. Dhe thot Allah i lartësuar, thot që për kjo pije që njeriu do të pi, fundi i tyre është myshku, dhe për këtë të përpiqen, për këtë të garojnë, ato të cilët me të vërtet duan dhe kanë në natyrshmërinë e tyre garen dhe përpjekjen. Dhe thot Allah i lartësuar dhe vazhdon më pas në këtë sure, ku do të mbylli me një ajet ku Allah i lartësuar thot, ajnen jesh rabubi hel mu el mu karrabun. Dhe pikërish prej këtyre pijeve të mira që do të mundësohet që të pinë xhenetlit, janë pikërish edhe burimet të cilët do të pinë vetëm el mu karrabunet. El mu karrabunet cilët janë ato të cilët janë të afërmit e Allah të lartësuar. Pra duke ruajtur natyrshmërinë tonë njerëzore, meritojmë në xhenet që të konsiderohemi prej të afërmëve të Allahut të lartësuar dhe lutim Allahun e lartësuar na bëj prej tyre. Dhe në fakt të nderuar dëgjues, profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam kur do të bënte krahasimin pikërisht e kësaj çfarë në realitet duhet të garojmë xhenetit, dhe kur do ta krahasonte me garimet e jetës së kësaj bote, të përjetimit të pakët të jetës së kësaj bote, do të thoshte në një hadith të tij se krahasuar kjo dynja me atë se çfarë e pret njeriu në xhenet është ai person i cili do të futet në xhenet, do të jetë në gradën më të fundit të xhenetit, do të ketë mirësi sa 10 herë më shumë se sa kjo dynja. Dhe në fakt për çfarë ja vlen ne të garojmë, a për këtë dynja apo për ahiretin, dhe kjo është një pyetje që gjithë secili i bën llogarit me vetveten e tij. Dhe i dërguar Allahu sallallahu alaihi wasallam na tregon në një hadith të tij dhe thotë se Allahu i lartësuar do t'i pyesi banorët e xhenetit dhe do t'u thotë atyre se a janë të kënaqur me ato çfarë i ka dhënë atyre në xhenet, dhe banorët e xhenetit do të përgjigjen se janë të kënaqur në mënyrë maksimale. Dhe Allahu i lartësuar do t'i thotë atyre se a do që t'u jap diçka akoma dhe më shumë që ju të kënaqeni edhe më shumë. Dhe xhenetlit do të habitën nga kjo pyetje të thotë se çfarë mund të ketë më shumë për të kënaqur në xhenet. Dhe Allahu i lartësuar u thotë se unë ju njoftoj se ju kam dhënë kënaqësinë time dhe ju kam dhënë përjetësinë në xhenet, dhe ju do të jeni gjithmonë banor të xhenetit dhe kurrë nuk keni për të dënuar në të. Prandaj të nderuar besimtar, pikërisht neve na pret kënaqësia e Allahut, na pret afrimiteti me të, na pret bota reale e cila është më e vlefshme se sa kjo e cila është e përkohshme, dhe në fakt u fidheli ke faljet e ne fesil el mutën e fisun, dhe në këtë gjë të garojnë ato të cilët duan në vërtet të garojnë apo të përpiqen, duke u larguar nga të kotat, duke e larguar jetën e tyre nga epshet, duke e larguar jetën e tyre nga natyrshmëria e keqe e asaj çfarë njeriu e çon në humbje, dhe duke orientuar atë në rrugën e drejtë. Allahu i lartësuar na bëf prej tyre që i ruajm vlerat tona që Allahu i lartësuar na i ka dhënë, dhe me këto vlera punojmë për të fituar kënaqësinë e tij.